nuk kam asnjë shpresë për një sistem drejtësie të kapur, për një sistem drejtësie të manipuluar, por mbi të gjitha është kriminale. A ishte i qelë zotin Meta në sallën e gjyqit? Nuk flas fare për zotin Meta. Sot ato kanë bërë po përsëri një provokim shumë të hapur për mua dhe familjen time, sepse ata e din shumë mirë marrëdhënien time personale me zotin Meta, dhe në mënyrë të qëllimshme na kanë futur të dyve në një sallë për të marrë masa aresti në grup, kur secili nga ne ka masën për ta marrë në mënyrë individuale. Kjo jo vetëm që shkel të drejtat e individit, asnjëri nga ne nuk është i akuzuar, të gjithë jemi të dyshuar, po përveç kësaj, poshtërsia e tyre më e madhe është që ata për të larguar vëmendjen nga Enkro, për të larguar vëmendjen nga trafiku drogës, për të larguar vëmendjen nga gjithë krimi i strukturuar i cili ka kapur çdo gjë, ata kërkojnë të bëjnë një show edhe mediatik, edhe politik, por ndoshta edhe emocional, por më vjen shumë keq që emocionet e tyre nuk i kënaqim dot. Zonja Kryemadhi, zonja Kryemadhi, çfarë më shoqëroi? Gatë publikimi i aktit, edhe nuk është publikuar asnjë akt i dosjes e i caktimit të masës. Ndërkohë që për ju më falni, unë dje të qendrimi që mbahet në prokurorët e SPAK për publikimin. Po ku kanë mbyth me fol ato më burr? Ku flasin dot pa lejen e Edi Ramës ata? Zonja Kryemadhi. Arben Kraja, e ka mbesën e vetë drejtoresh prokurimeve në Bashkinë e Tiranës? Për inqeneratorën e Tiranës? A ka që në 2021-ën që kanë bërë unë pati për inqeneratorën e Tiranës, keni parë gjëtë ndodhi në një, vazhdojnë paguajnë parat ata për ditë. Paguajnë para për ditë, për media, për gazetar. Dhe tjetra duhet ju dhe... Në kërcenua se sotit mjeta në drejtim të prokurorëve të SPAK, përndë e seansës? Ilir Meta, për mua sikur i përkdheli ato, jo sikur i kërcënoj. Anila, ju kesh kuptoni, keni një problem. Unë nuk jam besim plot në SPAK, as ke drejtësia e Romana Vllautinit. Në regull, se gjitha të BKH-s këtu që janë, a e dini ju kush i ka trajnuar? A e dini ju kush e ka trajnuar BKH-n? Buri, jo, e keni shumë gabim se s'dini, prandaj, sepse Buri Romana Vllautinit, ai e ka fituar projektin nga Bashkimi Evropian për të trajnuar të gjithë anëtarët e BKH-s. Shikoni pra, gjëmoni paran, follow the money. Unë follova the money dhe gjeta aparatin inkriminatorëve që shkojnë ke Edi Rama dhe ke Erjon Veliaj. Përmes NGO-ve, përmes NGO-s që... Po, dhe qar blerje është kam bërë të lutëm? Disa blerje të përdojnë. Cilat? Cilat blerje? Në një botik në San Marino. Po, 3.000 euro. Pse nuk edhe këtë gjaketën? Michael Kors e kam unë. Me lekte mija e kam blerë. Ose kam blerë gjë me lekte Edi Ramës, me lekte tua, apo me lekte SPAK-ut? Sonja, më fal, unë nuk e kam fustani si ajo Lazoza vlaqe, e vesh dolë që ka bana dhe thot ma ka bërgjysha. Regull, nuk kam bileta avionit të cilat janë 200.000 euro që nuk i ka paguar dhe nuk i ka deklaruar. Unë i kam të deklaruar atë gjitha. Unë kam deklaruar shpenzime tjera dhe tjetra që të dini zotri, nuk kam frikun për të deklaruar parate mija dhe të prindërve të mi të cilat i kam të deklaruara dhe të fituara. Dhe duhet kuptoni një gjë zotri, kam lindur në Tiranë në 1974. Nuk kam ardhur në Tiranë as në 2010, as në 2013, as në 2015. Kam mbaruar Universitetin e Tiranës Shkencat e Natyrës, kam mbaruar master, kam bërë doktoratur, i kam bërë të gjitha dhe i kam bërë me forcat e mia. Dhe ne kur e madhi. Jo, meqense zotria, pyet për deklarimet. Nëse ka një gjë, po të kisha para për të fshehur, nuk përdorja karta krediti që lën gjurmë në bankë, por do të përdorja para kesh si që lëvizin gjithë tjerët. Edhe këta prokurorët që kanë kaluar vetingun dhe që bëjnë si të ndershëm, po t'ju futesh tim si të tyre që uftonin nga Prishtina apo nga Podgorica për të mos bërë dalje nga aeroportet e Tiranës dhe t'ju masin biletat, por t'ju parë ndeshjet e biletave që kushtonin me mijëra euro, hotelet e shumë gjërat e tjera, edhe operacionet e grave të vajzave, apo edhe të dashurave. Zonja Kryemadhi, një nga pikat e akuzës, një nga pikat kryesore të akuzës, të lutem, zonja Kryemadhi, një nga pikat kryesore të akuzës është fakti që ju në cilësinë e deputetes së kuvendit keni ndërhyrë për miratimin preferencial të një ligji
në emër të një biznesmeni shqiptar. A mund të sqaroni këtë çështje së pari dhe së dyti? Një tjetër akuzë, që pra një tjetër dyshim ndaj jush, se s'mund të them akuzë, lidhet pikërisht me faktin se më falni se do të rit. Kujt televizion? Ju që rini atë me kamerë, do të rit. Top News. Po ne shtuaj çka tutje, se Top News që kanë më i mirë se tjerët. Apo pse paguni generatori? Shko ke tjerë do vlla. Largoj çik më tutje, hapi kran tjetër. Do të them ti përgjigjemi pyetjeve të tuta në printer. Një sekond, pra ti përgjigjem, një sekond do të përgjigjem. Dy pyetje kam zonja Kryemadhi. Pyetja e parë lidhet me ligjin preferencial dhe pyetja e dytë lidhet pikërisht me një ndikim të mundshëm sipas spakut që ju keni patur për një kompani e cila, po, për firmë fibrën optike. Këto të dyja janë besoj në interes të opinionit publik, por edhe ju besoj duhet të sqarojë. Unë do t'ju sqaroj edhe më vonë, por që të kuptojmë vim ke zoti Sajmir Mane. Më fali shumë që ja përmend emrin, por tashmë ja keni përmendur ju të gjithë. Me që se jeni të gjithë gazetarët dhe që ta kuptoni dhe më dëgjoni me vëmendje. Unë zotit Sajmir Mane i kam shitur një shtëpi që kemi pasur në Qeret, në 2006, në vlerën 300.000 euro, të cilat janë bërë me kontrat si pas ligjeve të asaj kohë. Ju thoni që këtë vilën jo e ka kshu e ashu. Në 2014, është një ligj që e ka kërkuar Vali Bishga, kryet shefe e kabinetit të Edi Ramës, e cila është nga qeveria shqiptare për unifikimin e funksionimit të gjitha kompanive që mereshin me galerit e minjerave. Sepse ju e dini shumë mirë se si ka qënë e copëzuar historia e prodhimit dhe e përpunimit të kromit apo dhe të mineraleve në Shqipëri. Pra një njeri merte një galeri 20 metra, një njeri merte 30 metra atje. Dhe duhesh të bërë një ligj i cili unifikonte të gjithë ligjin dhe legjislacionin, që nuk e ka kërku Sajmir Mane. Sajmir Mane kishte pjesë të sindikatës në biznesin e vetë, një sindikat minatorësh, ndërko që përparim Spajiu kishte propozuar në emër të Lëvizje Socialiste për Integrim statusin e minatorit. Dhe ne nuk e kemi propozuar njëherë, po e kemi propozuar dyherë. Dhe ju shikoni se si sot, akoma vazhdojnë minatorët dhe protestojnë. Dhe është bërë një mbledhje e Komisionit të Veprimtarive Prodhuese, kur unë isha antare komisioni, Gencë Rulli ka qënë nën kryetar komisioni dhe Eduard Shalci ka qënë kryetar i komisionit. Ky ligj është bërë për unifikimin dhe për vendosjen e një regulatorit të funksionimit të regulave të siguris një e para, të sigurimeve për të paguar për minatorët, sepse në atë kohë 90% e minatorëve ishin pa sigurime, dhe pa ju garantuar kushtet e punës dhe tjetës, dhe treta për disa procedura tjera që ishte përsa i përket formalizimit të matjes edhe të shumë gjërave tjera. Nuk e mbaj mend a ka shkuar apo s'ka shkuar ligji, por nuk ka të bëj ligji që Sajmir Mane më pas ka dhuruar mua një dhil për këtë gjë. S'ka të bëj fare. A po, unë kam dash të marë një shpike Sajmir Mane në Rolling Hills, kam shkuar e kam parë, pa dijenin e Ilir Metës, se gjithë thonë për këtë gjë, pa dijenin e Ilir Metës, kam shkuar e kam parë, kam shkuar e kam parë me mamën time, sepse unë jetoj me mamën time dhe ju e dini gjithë, jetoj që në momentin që babai im është smur, që ka vuajtur dhe ka qenë i paralizuar, kemi shkuar e kemi parë dhe kemi diskutuar ta marrim ose ta marrim me bashkëshorten e zotit Sajmir Mane. Të më falin shumë që i përmend, po këtu kjo punë kshu vajti, thashë theme. Ambasadori grek në atë kohë takon Ilir Metën dhe i thot, zoti Meta tha, do jemi komshi bashkë. Ku do jemi komshi, thot ai, se unë jetoj ke bloku, do vish në blok ti? Jo, tha, tek Rolling Hills. Që Rolling Hills, më tha. Po tha, do meni një shpi ju atje. Ilir Meta vjen në darkë në shpi dhe më thot mua. Më ka thënë ambasadori grek, shuk, shuk, shuk. Po, i thash, unë kam shkuar e kam parë për të marrë një shpi, me qënë se tikim nga kjo shpia këtu, se zhurme madhe, tjera, tjera. Nuk mund të marrësh asë një gjë, sepse ti në radhë të parë, do më pyesësh dhe mua kur bëhet fjalë për shpi. Dhe unë i kam nisur një mesazh, zonjës, dhe i kam thënë, motra,
anulloje se nuk do ta marrim. Pra janë dy gjëra të ndryshme. Tjetra është vila që ju thoni për Baton Axhiu dhe tjetra është vila. Të më fali shumë pronari shtëpisë që ka sot, atë vilë sot jeton i lumtur Shefqet Kastrati, që do merja unë dhe për të cilën Spaku ka ngrit akuza për të arrestuar me burg Ilir Metën. Kjo është historia e ligjit të Zamir Manes. Dhe vjen shumë keq se un kam 7-8 vjet që s'flas me të. E kam bërë shumë gabim që s'flas. E kanë thënë 10-15 herë këtu për mua. I kanë bërë presion pafund. E kanë intimiduar. E kanë kriju probleme edhe në biznesin e ti. Të më fali, po kjo punë kështu që e kam vëlla se kështu e ndërton. Kur si pëlqen Edi Ramës, i terrorizon bizneset. Kur i pëlqen Edi Ramës, i lë bizneset që të emërojnë gjyqtarët. Një sekond. Tani do flas për fibrën optike. Ka bërë një deklaratë dje zotria, që ja ka dhënë zoti